Цілиє ти море буро, цілиє ти море буро, ця навірга Сіпарія, куда я спалить мамі, дува ватане темія. Burri madh i kombit ton, një poezi nga Petrit Braçe. Shqipëri, vendi bekuar, me dete, fusha dhe male, shekujve robëruar, jetën plot brenga e halle, buziqeshjen ty ta ngrin, me mjerim e robëri, ta grabitën pasurin, të lan skambje, varfëri. Shumë luftra për balove, u gjakose në përshekuj, por se kur su gjunjzove, gishti në qark të dyfekut. Kur i smuri Bosforit tërhiqej, blithte i organ, jetime në buz të honit, bete pre për kasapan. Skutave në prapasken, thurnin planet djallzore, gren kurthe qargje ngren, për ty Shqipe dykrenore. O, atë dhe u hyni mjerë, trupin plag, tretur rënuar, i henat kthetrat kishin djerë, për të të shqyër e coptuar. Kun nga ethet, digjesh e pur, shtrir, der gjur buzdetit, midis bive brof një bur, diplomat dhe bur shtetit. Gjithë jetën kishte një andër dhe merakun e pasosur. Atë dhe unë bante në zemër, flamurin në gjipë palosur. Para burrit flok bardh, Europa qëndron e stepur. Ky flamur me shpend të rallë, si kam bjetuar në shekur. Burri madh prej Shqipërie, biri Shqipes me dy krena. Gris maska hipokrizie, shkrumbon kurthe prapaskena. Kancelarive të Europës u prishet gjumi dhe qetësia. Smail Qembalit me shok prapa u vjen historia. Midis maleve shqiptar, kundër sheku i rron liria, vjen ky burr mjekër bardh, bekuar nga Perëndia. Përsëritet historia, si mot-mot me Skënderbeun, kanë djerë burra Shqipëria që i dalin zotat dheu. Akti madh i pavarësis, do gjiplan e glabrimi, grijet flamur i liris, lindër i lindja dhe bashkimi. Ismail Qemal flamuri me Luiq që boletin, lidhur tok me pesë burri, e shpëtuat Shqipërin. A dheu të ka në balë, simbol bashkimi gjithmonë, je i gjallë, ndër të gjallë, ti, babai i kombit tonë.